50 evra prej canit gjokaj më ka thënë një dha djalit për ditëlindje. Merri papa. Faleminderit. Faleminderit. Çao. A do ditëlindja e fëmijës është festë që kthjellon dhe freskon mbar atmosferën e jetës në familje, sepse ajo sjell kënaqësi si për fëmijët, ashtu edhe për prindërit e tyre. Pra festa e ditëlindjes së fëmijës jo vetëm që sjell gëzim, hare kënaqësi të posaçme, vërsëlë edhe mbresa të thella të paharrueshme të fëmijët. E këtë meriton çdo fëmijë. Gjatë vizitës që bëm për të njoftuar mbi një aksion që u fillua nga Cana Gjokaj me menaxhimin e aktivistit të Zevd Dukaj disa ditë më parë, që u fillua fillimisht për problemet me shikim e vazhdoi me punimet në shtëpitë e familjes Demiraj. Si stafi i televizionit bojnë, e pam të nevojshme që Ibrahimin, djalin që preku zemrat kur pasqyruan problemet me shikim, ta gëzojmë duke festuar së bashku ditëlindjen e tij të 10. Ajde, ajde, shumë bukur. Urime, urime. Urime, Ibro. Shumë bukur. Çdo fëmijë meriton të ketë tortën e ditëlindjes, e kjo mundësuan nga Nora Ujkaj, ndërsa mbërriten edhe dhuratat të tjera si nga Zefi, familja Gjokaj, për të bërë edhe atë të ndihet i veçantë në ditën e tij. Kështu që disa çaste u shoqëruam së bashku dhe kishim rastin të informohemi edhe mbi anë se deri ku është arritur me punimet për këtë familje. E bosh që cinë vjetë me shtetë, e shërohesh sa ma parë, prejsësh, e ka lësh mirë në jetë. Si që kam thënë çdo herë, thome edhe tash, të ju falenderoj Zotit, teve bojnit, e në këtë rast, Canit Gjokaj, nga Kalifornia, i cili është komplet iniciative ti, për këtë nisme që kemë bë. Por në këtë tubim që jem sot, Gabriel, kjo është merite jotja, se unë asë kam ditë se djali i mu 70 vjetë, por të me ditë se jem për ditë të punua dhe unë njoftu me se sot e ka djali ditëlindjen, edhe kjo është merit dhe organizat për me stetë, ashtu që vetë personalisht edhe mund flasë edhe mazjansisht, Trisim nërën ty që ke pas këtë dhoj ide, të agëzojmë këtë fëmi sot për 10 vjetorin e tina. E punët, ishala e zëtë, vazhdojnë bukur e mirë, por si punë e parë, këtë djalë të rritet me shnet, e t'i kthehen sëtë si gjithë kuj me i pasën regull, e dyta i bushti 100 vjetë dhe bëhet djali mirë e i regullt që tjetë shemull për këtë vend, për të mira. Ashtu që punët kanë vazhdua bukur me këto mundësi që ne i kalan Cani Gjokaj, jem të opunua, dhe më thanë, po të thuash 90% murin e kemë përfundua, sot kemë punua, por është dita me shinë, nesër është e djelë, të hanën në lashtë koha, prapë kemë me vazhdua, ashtu që derin ploqë, i kemë sigurua edhe paret, edhe materialin prej Cani Gjokaj. Dhe më thanë, këto i ka folë cani edhe në shtuaj lanë cani këto pare. Edhe tu i ban këto mundësi, por tash për me dasht, mas me e garkua canin ma shumë, ashtë në mirë që të t'i kësejmë, gjitha ta që të ndëgjojnë këtë apel, t'i kësejmë nim edhe t'ja përfundojmë sa ma mirë e ma bukur këtë shpi që ja kemë fillua, Natyrisht se kanë premtua edhe kova që jam i njëftuam për mes Orhanit, se i ka premtua se ka mjallan edhe dritaret, kanë një finansuat dritaret. Ashtu që deri tani puna ka e cë mirë, por për mos me ndërprej këtë punë, lypim nim për me nanimua edhe tjerë njerës, ba mirësa cilët kanë dhe dëshrojnë për me lanë për këtë familje që t'i vim njim edhe t'i vim deri të përfundimi kësaj nisme që ja kemë fillua. Nuk është pun e male,
as pare male, por për ata që kanë zemër dhe kanë dëshirë me një monjeri ju të nevoj, e besoj se gjithmonë kam vëzjet I 100 evre, 50 evre, I 500 evre, I 1000 evre, s'ka rëndësi se sa, veç puna është me një mua kësaj familje që dvinë deri në përfundim. Sane, faleminderit për të vëllim. Si po na ndihmon që tasmi me a godit që të shpi, faleminderit për juve shumë. Si po ma ndihmon që djalë, me që tani pat miske ju niskej, se thonë ata me një sobi unë konë shumë ngushta, 3.000 ata po rriten, dojnë më shkolluar, dojnë me pas dishka mirë, me pas në shpi të vetë. Për zotin shumë faleminderit për juve, zotin shiroft, Allah I dirujt edhe ata tjerë kush dojnë me mani mu djalin, Allah I një moft mërë zot. Faleminderit për canit, që për në animon për shpi, Allah I do të rrujt edhe ata, faleminderit për atymve që dojnë me në animojnë. Faleminderit për bojinit, që më ka organizua për ditëlindje letë vjetor. Faleminderit shumë.